direkte me një nga karburantet tona këtu në Tiranë, do të marrim vesh më njëherë se çfarë ka vendosur Bordi i Transparencës për çmimet. Laje, laje, kryci rosa, laje, laje, kryci rosa. Skandal në koncertin e Rita Orës. Një grup prej qindra vajzash kanë hequr sytjena dhe ja kanë plasur asaj në fytyrë me idenë që ishte Maluma. Pasan që u sytjena dom. Kalojmë një tjetër informacion, Bordi i Transparencës vendosi që çmimi i karburantit të ndryshoj dhe të shkoj me vlerën 224 lek. Pa, prape rritet më japit gjakun këti populli qaboni këshumër. Na morët shpirtin mërë, 224, tha ky, 224, më kërë, ashtu të. Umblodhen sërish quna dhe gocat e Bordit dhe vendosën që çmimi karburantit të shkoj me 230 lek. S'keni pun tjetër, a? Blidheni, flisni, jak pusti i qmim aty. Na bot me hernja diskale, na bot të ndru qmime tabel. Ju mor, treq, ju mor. Sa thamër kjo? Bukur, ashtu të. Umblod pra Bordi Transparencës dhe vendosi që karburantit të shitet me vlerën 250 lek. Që e të bërë, Bordi, a? Që e të bërë? Po na dhëmi në gjujtë. Do filloj alatomilën e kërmilit. Shna morët shpirtin. E t'ju raft e mire 250. Pu sa ka ikë? Po mblodh pra Bordi e se bëj shaka, bëj shaka. O, mirë se erdhe, mirë se erdhe. Homër qunë, tej, e shtej pompa. Hajt, kujdes, avash. Pu si që ke bo mërë qunë. Tej mërë tej, nja, hajt, hajde, pantani, hajde, tej. Afro në i qikë. A, haty, mo e luj ma. U lodhe, a? Pas ka lonë benzina? Po. Që ke lodhë, që ke këputë, mraf, pika motër. Ku t'la benzina? Shkoz. Shkoze? U t'u e në kombinato? Në të marë frën. A s'kishte karburante rrugës? Kishte, po ju e keni më të mirë edhe më të lirë. E kena, valaj, e kena. Sa? Sa ka shku benzina, dha? A, sot Bordi e ka ngrit 250. 200? Po. Po t'kisha ardhë para 10 sekundën, plaqin sy të bajt e kisha kap me 230. E pash rrugës, pra ndaj të nëzitova. Po e ke pa nga larkë, sa ke po me ardhë, fëmë, e 200. O, dha, mu kam 25.000 lek. Bukur. E futja gjitha. 10 litra i bi me matematikë, 10 litra, po. 10 litra. Bukur. Se vdicë. Flash News, Bordi i Transparencës vendosi që çmimi karburantit të ulet në vlerën 220 lek. Mo e ulet, ma i sekund, jo, ma, tu të troj tabelin vla se me ishka puna për na, i sekund, 2 minuta, heq na bot mër, heq na bot mër, na bot me smugje zemrem, erdha, erdha, se përna e ngrejnë prapta. Futi 2-3 litra më shumë, 2-3 litra më shumë, se të pëndoni 25 lek. Po, 2.5 litra i bi. 2.5 litra, s'ka në cikë në shumë. Flash News, urim blodhen qunat e Bordit pasi pi një cigare jashtë dhe vendosën që çmimi karburantit të shkoj me vlerën 250 lek. Maje! Maje! Ja hodha vla, qa thot vla jo? Ja ma maje, unë thash maje! Valaje, majta po, i hodhi, maje, që sekund sa ta, heq na bot. Shumë se në na robet nga leket, s'po marrin vesh ma. Hajde më, o gjigant, hajde më. 50 mërë... A ka mundë... A e pëmër. A e pëmër që në bonë. Vla, unë s'kam lekë. A e pëtë, jo që të bonë ty, jo se që më bonë mu, po. E di, vla, po, unë s'kam lekë. Që që s'di që... S'ke lekë. I hodhë... 25.000 lekë, pra. Po, pra, kura, kur ullë, unë thash, mos i futë se ka për të ngritë. Jo, the ti se ullë. Unë ja futa se ullë, fap O vla, të shimë këtu kuptoha vetëm fut, vetëm a keni fut do më thonë sot. Sot vetëm a keni fut me këtë qmimin, në qmenda. Betom, së ta kam futun, ta kam fut Bordi. Po që ta kam fut Bordi, u s'kam lekë, vla, 25.000 lekë dhash për 10 litët, të shi s'kam qëtëm. Si t'ja bëjmë? Zdi që. Sërëzisht e ke? Zdi që, qëtë bëjmë? Unë jam punëtor, du t'mi dhoj legët pronarit. Zdi qëtëm, u s'kam. Sa është ora? Një pa qërek. Jo, them, sa legë bë ora? E kam dhuratë. Qa të themu me, ti Bordi? Merë, aman, vetëm tiki. Ka një mbledhje urgjende e Bordit të Transparencës, u vendosë që karburantit të shkoj me vlerën 210 lek për litër. Ndroje shpejt dhe hajde mu shepllot! Mu shepllot të shpejt, bra! Pas keni qenë, mërë,
Më shpilësirat e dreqit. Haj tutat e dreqit. Hajde këtu. Mushe plot, mjep dhe orën. Merë orën, merë. Se do t'ju denoncoj, e. Do t'ju denoncoj, do ju qëjt e stopi. Morë vërë se njëk njëmë nga ti. O s'ka nevoj, mërë. Jo, do ju qëjt e stopi unë. O si merë orën ti mu, mërë palacu, mërë mërë. Flash News, pasi ëngrë një byrek me kosë, bordi i transparencës u rimblodhë dhe vendosi që karburanti të shkoj me vlerën 270 lek për litër. Maje. Maje. Do shkosh ke stopi tash je? Ha? Maje. E ti sa ke hongër? Sa? Je 6 litra mren. Maje qik të ndroj. Maje të ndroj. Maje të ndroj. Pa qarë na botë më, e që na botë më na morët shpirtin më, bukur fort. O, o Flori, ngriu prapë se ndryshoj qmimi, o Flori, unë blot prapë bordi i transparentës edhe vendosi që qmimi karburantit të shkoj me 210 lek për liter. Ha, hajde, ndroje, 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 ndroje shpejt, ndroje shpejt, ndroje si u qohat e stopi për kokën të, hajde këtu shpejt. Shpejt, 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 mushe plot, mushe plot, mushe plot, mushe plot, nuk të momër, nuk të momër, nuk të momër, nuk të momër, futën gje, futën gje, futën gje, futën gje, po vje kemë të aprish entuziasmin e këti qunit me kokore, por bordi transparentës u blëdh dhe qmimi valti 280 lek për litër. Ma e pak. U e mër plak, u e mër plak që i ki bo vetës. Ati që i ke pi, si ke për të nëzjerë. A, shtu të. Shumë 280 lek. Tashi, tashi, këta e mushe plot. Tu ke morë gjysë separatori, tu ke morë gjysë separatori, tu ke 3 litra, kështu që... Qa të them, vla? Përdojrë. Qa të them? Ka qenë këtë 2022 që një të merri, mo. Përdo dhe cëllarin? A, shtu të. Besojemi në regull të ashtë, e? Po, po, regull të. Unë këtë bërti transparentës dhe vendosi të qmimi qkoj 281 lek. Vla, qa të thot, vla, jo të rritën prapë. E kënë regu këto? Qa numër jam? 23. Fix për mu. Një nga kocat e bordit vendosi që qmimi qkoj 282 lek. Lëviz, lëviz, është bursa. Ska qatë të? Në ropët, në në gjveshet, në në... Jo, unë vla, ka rrje bordi. Që fajka mund? O, ma po, bordi, bordi. A jemi në regu. Prit, prit. Bordi transparentës vendosi qmimi qkoj 285 lek. Kena bo... Besoj jemi në regull të ashtë, ja? Po, kena bo i magazin këtu mrapa plot me kutë... Bordi transparentës, vendosi që tishti dhe qërapet se vajti 286 lek! Kena i magazin këtu mrapa me qërape, me këpuc, me roba, me funde, me brek, me sytjena... Qa ma luma thuti mërqumë? Në di që bo të mrapa, jo? Qa të them, qa të them? Lufta në Ukrajinë, sulmet e Iranit, qa të thot dhe jot? Qa të thot dhe jot? Në në robët, më në në nëzorë, në nëzorë. Po jo, vjekeq, jo ne, ne ebi karburant serios, bordi. O bordi, o mos arrif shishala, o vdek shishala, o bordi. Flash News të dashur teleshikues dhe dëgjues, bordi transparentës umblodh dhe vendosi të qmimi karburantit të shkoj me vlerën tum-tum, tum-tum, tum-tum dhe njerë. 150 lek për litër! Jaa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 a
merë do të se është ngullë me në tokë, është ngullë me në tokë. Ajo, do t'i marrë, mjetë dhe robat e mija, mjetë dhe robat e mija, papa. Mos bëjqë, mos bëjqë. Mjetë dhe robat e tuja, pusë e tuja, pusë e pronarit, grunë e pronarit. Mos bëjqë shtumër, mos bëjqë shtumër, se jena karburant serios. Mos bëjqë shtumër, mos bëjqë shtumër. Bjeri këtu. Mos bëjqë shtumër. Edhe diçar, mbush e plot edhe i herë, për që e dirë derdhe këte, jo, derdhe këte dhe mbush e plot dhe i herë. Flash news, flash news. Bordi transparencës, po tal të trapit. Shmimi reali karburantit do tjetë 300 leki pa kontestushëm. I ka jeta këto. Qa të vdajo? Ta shi se dio. Këpus mi more. Celularin ma more. Robat mi more.
Motorin ma more. Ta mora un, ta mori bordi, vla. Ta shi, s'ka ngell gjo tjetër vese... O, qun, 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 qun. Lutem, lutem, jemi karburant serios, nuk bëjmë e këtë gjëra. Lutem, vjen keq. Ja. Ta ma vla, po jep lam të mirën motorit, mor se ka... A, po... O, zotri, zotri, keni t'fala nga cunat e bordit. Mi arç. Ha? Mi arç. Po në ju arç jam mo mazi babafshi. Ha? Me 240 tash jam rrava. Pas bëj fjalë. Ti shoh më fort. Çfarë ti bën vla lufta në Ukrainë, sulmet e Iranit, porti transparencës.